Nga Rogozhina, drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, Erjon Velia, u tregua i bindur në fitoren e zgjedhjeve vitin tjetër. Sipas Veliait, përsa kohë opozita do të vazhdojë të dje goma si talebanët dhe nuk ka ide, Partia Socialiste do të fitojë sërish. Po shikoj ata që vazhdojnë djegin goma. Sa herë që përballen me ne me vulgaritetin e tyre, me djegjen e gomave, me agresivitetin, me gjuhën e dhunës, nuk arrin të kuptojnë dot që në 2024 Shqipëria është tjetër gjë. Sot gara duhet të jetë mes ideve. Kryebashkia ku Velia i tha se PS ka treguar që bashkëpunon me drejtësinë. Edhe ku shikoj se si edhe kryetari i bashkisë bashkëpunon me drejtësinë, është gati aty që t'japi të gjitha shpjegimet, tregon që kur qeverisin socialistët vendosin një raport normal me gjitha institucionet. Në takimin mirënjohës me strukturat socialiste të zonës, Velia i tha se fal ndryshimeve dhe investimeve jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë vendin, nga të fundit në rajon tashmë Shqipëria është kthyer në shembull të ndryshimit.